Gjermania nuk do të lejoj që fuqit botërore ta kthejnë atë në një lodër. Kështu ka deklaruar të martën ministri I jashtëm gjerman Heiko Maas, I cili priti në Berlin homologun kinez Wang Yi. Ne nuk do të lejojmë që të kthehemi në lodrën e konkurrencës së fuqive të mëdha, konkretisht Amerikës, Rusisë dhe Kinës. Ne dëshirojmë dialogun me të gjithë. Maas tha gjithashtu se kërcënimet nuk kanë vend pasi ministri kinez u citua të thoshte se kreu I Senatit të Republikës Çeke do të paguajë një çmim të shtrenjtë për udhëtimin në Tajvan. Natën e kaluar isha në kontakt me homologun tim çek, ku ka një debat për shkak të vizitës në Tajvan të kryetarit të parlamentit çek. Sikur se e dini, ne europianët vajprojmë në bashkëpunim sa I takon çështjeve të sigurisë dhe politikës së jashtme dhe I trajtojmë partnerët ndërkombëtar me respekt. Ne presim të njëjtën gjë prej tyre dhe kërcënimet nuk kanë vend këtu. Maas tha gjithashtu se ministri kinez kishte shprehur gatishmërinë për të lejuar një mision të pavarur monitorimi të OKB-s në kampet e pakicës ujgure të Kinës. Kombet e bashkuara vlerësojnë se mbi 1 milion ujgur dhe musliman të tjerë mbahen të burgosur kundër vullnetit të tyre në kampet e ngritura në rajonet e largëta lindore.